Mbi 5.000 hektarë pyje dhe kullota, që i përkasin zonave të mbrojtura, janë përfshirë nga zjarri gjatë këtyre javëve të fundit. Ndërkohë, afro 400 hektarë janë shkrumbuar totalisht. Shifrat janë bërë publike nga drejtori i zonave të mbrojtura, i cili shprehet se ky është një dëm kolosal, sa i takon pyjeve të vendit. Sipas tij, natyrës do t'i duan të paktën 15 vite për të marrë veten nga këto zjarre. Deri më sot flasim për rreth 24 vatra zjarri që janë identifikuar nga regjistrat tan, me një sipërfaqe të përshkruar mbi 5500 hektar dhe rreth 400 hektar të djegura të cilat janë identifikuar. Minimalisht duan 15 vjet që të rritë tiri më këmbe në lartësinë mbi 2 metra kur ata fillojnë vërtet të jenë me një lukë kurore më të atraktive dhe shumë më të këndshëm për edhe për njerëzit. Fatmirësisht, situata gjatë ditëve të fundit është përmirësuar ndjeshëm. Aktualisht ka vetëm një vatër zjarri që i përket zonave të mbrojtura. Flasim vetëm për një vatër zjarri sapo të njoftuar në zonën gurinike mbi Pogradec. Trupat tonë kanë vatra të për të parë, po sinjalizimi është i freskët dhe shpresojmë që brenda 2 orëve të jemi në zonë për të munduar që ta shuajmë. Mendoj që tani jemi në një lloj paqe me zjarr vënësit, unë do t'i cilësoja të qëllimshme në shumicën e rasteve këtë lloj veprash. Dedej shprehet se pas menaxhimit të situatës do të përllogaritet edhe dëmi financiar i shkaktuar nga zjarret. Sipas këtij faza e dytë përfshin mbjelljen e fidaneve të rinj, sidomos në zonat ku flakët shkrumbuan sipërfaqe të mëdha.